lëndën më sumbë, se pirati ka jetën e shkurtë, se pirati ka jetën. Tani edhe një kuelam. O, i dashur kapiten Gremsh, ti kilosh njëri kur është duke bërë vokalicë. Nuk është as pak e hishme, ju e dini. E hishme, zoti Smi? Në djallë sjellja hishme. Pa i u solë në mënyrë të hishme, kur ma bëri mua këta? Por, kapiten, prerja dorës sua ishte një pakujdisi fëmijësh. T'ja hedhi krokodilin për të ngranë. A i saj kafshe të malkuar i shihoj kaq shumë sa nuk mu shqit më që atëhere dhe pret duke lëpinë mustaqet të më kolofis të tërin. Dhe e kështë dalë mban, kapitan, apo jo? Po të mos kishte luftitur atë orën me zile. Dhe tani kur afrohet, a i ne lajmëron duke bërë tik-tak, tik-tuk, tik-tak, tak, tuk, tik-tak. Të lutem mos e lërë të më kap, Smi! Të lutem mos e lërë të më kap! Të lutem! Hajde, ik tani, së bjen tur, friksove kapitenin në gjorë. Nuk t'i japim asgjë për të ngrënë sot. Hajde, ik, zhduku, ik. Zhduku. U largua, Smi? Po, kapiten, iku, jam bathi. Nuk ke pse shqetësohesh më. O, Smi, nuk mundem të adoroj dot më, Smi. Qetësohu tani. Ke nevojë për një të ruar. Një të ruajtur qetësuese për ju. Ashtu të lumt. Kjo jetë pirati është pra të gëzim, veç dhe të qiell mbi kokë. Pirat po të jem, pasuri do të kem. Kapiten, nuk mund të ri pa ju thënë se nuk jeni një qef si zakonisht. Pirat po të jem, pasuri do të kem. Dhe ekuipazhi nuk është aq i qetë, kapiten. Do më thënë, ata që kanë betë nga ekuipazhi. Dhe me qera fjalla, përse nuk dalin në det? Haroj Peter Panin. Ja kështu. Do jemi të gjithë të lumtur. Pse jo dhe më të shëndetshëm. Kapiten? Mos, nuk kam ruar kur kaq shumë më parë. Po mos më ziti, kapiten. Duhet jetë t'i këtu rotu. Ngriu që aty, mor idiot! Si urdhon, kapiten? E qeta, kapiten. Është si ndoshë mirë. Çfarë drejtin bën, mor idiot? Peter Pani në horizont. Sa largësh? 3 pikë larg nga majta. Su besoj do